Mirëmëngjese, përshëndetje të gjithëve. Mirëmëngjese grupi. Uroj të jeni zgjuar mirë, edhe ju uroj një javë të mbarë. Ata që janë për herë të parë te ky live-i, edhe nuk e din çka po ndodh këtu dhe janë të rinj. Po pim kafën e mëngjesit bashkë. Është një emision, të themi. Shukrijet të përqafoj fort. Është një emision që e bëjmë çdo ditë në orën 7:00. Ndonjëherë pak më vonë. Dhe motivojmë njëri tjetrin. Na del gjumi këtu së bashku. Qeshim. Bërtasim do njëherë. Por që pasi mbyllim këtë live-in, jemi shumë me energji. Kjo ka rëndësi. Ata që e shikojnë për herë të parë, ju lutem bëni subscribe në YouTube, më ndiqni edhe në Instagram dhe më thoni si keni fjetur, më thoni me çfarë energjish, me çfarë mendimesh, me çfarë ndjesish po e nisni këtë javë. Unë po e shkruaj të mia tani, se nuk janë dashë të mira, kështu që po e shkruaj. Mirëmëngjes që të gjitha vajzave dhe djemve të grupit, e shikoj që përmbënë shumë mesajës të ndjek, do të më vejen keq, për i ke për në punë, s'ka problem e dashur, rëndësika që unë këtë video do e publikoj, do e shikosh më vonë, në përse do e hun pasësh. Ja më thoni njërë, si jeni të shuar, më keni shkruajtur, se s'po shikoj gjë këtu. Atëherë Enkeleda e ta shumë mirë mëngjes, edhe një javë të mbarë për ty dhe për gjithë pjesëtarët e tjerë të grupit. E di çfarë do bëj tani, me qënë se më... Marcela, faleminderit. Atëherë më gjesë në dhe që së në delë gjumi ku... Kur me ndoj se të gjej ty së gjojmë direkt. E dashur, në edhe më vjen mirë, më po thjesht duhet të zgjojsh për vetën të ndë, është mirë kur zgjojsh herët. Ka ditë që jesh shumë e lodhur, një nga to ditë është sot për mua. Alarmi kishte rënë 3 herë dhe unë se kisha dëgjuar, do me thënë, alarmin unë e dëgjoj me tingullin e parë, sepse instinktivisht qëllim që mos të zgjohet vajza, që të birë 3 herë dhe unë mos të dëgjoj, do të thotë që trurim ka qenë, kisha nevoj për shumë gjumë, kam nevoj për gjumë, por normal, u qova se e di që duhet të bëj live-in këtu, e të ti në qëpëse ndjen që ka ditë që duhet të flësh fliqet so, por jetë qëto ditë, duhet të jesh aktive, mos të të bëjt zakon, mos të me dhosh gjumi, atëherë, dikush më pyet të dje, si t'ja bëjmë, një djalë më pyet i gjatë live-it e stërvidjes, nuk arrita të përgjigjesh, me tha, si t'ja bëjmë, kur të tjerët na mashtrojnë, pyet e shtetë tjilë, si t'ja bëjmë kur të tjerët na mashtrojnë dhe ndihemi keqë, diçka e tjilë, me thënë, nuk e kam kuptuar mirë pyetjen, kur të mashtrojnë në çfarë kuptimi që do të thuash që ti e shikon që të mashtroj dhe ti lejon se ke ndjenja për ata persona, apo të mashtroj dhe ndjesh keq zhgënjesh, ama jo tregon vendin atyre personave. Në qoftë se është kjo e dyta, do me thënë që në regull, ndodhë të gjithve në zhgënjen dikush, ndodhë të gjithve në mashtrojnë, ndodhë të gjithve në bëjnë të ndjemi keq, por do i tregosh vendin, do vazhdosh jetën, absolutisht, nuk mund të mbash brengën e negativitetit që të ka dhënë dikush. Do me thënë, ai person që bën këtë sjellje, këtë do e bënte me çdo, atëherë ndoshta e ka patur për manipulatorët, po më thot Mercida. Për ata që manipulojnë e kam bërë një video, kështu që mund të ta gjej, po unë po them për të flas për diçka tjetër tani, ashtu si e kuptova të paktën për mashtruesit, ata që na falin atë ndjesinë negative, që bëjnë diçka që ne nuk na pëlqen.
Okej, gjithmonë të ketë njerëz që do bëjnë gjërat të këqija ndaj nesh. Gjatë gjithë kohës nuk ka rëndësi statusi jo, nuk ka rëndësi sa i suksesshëm, sa i lumtur apo sa i pasur je. Sa më lart ti jesh, akoma më shumë do shtojnë këta. Mirëmëngjes Keti, mirëmëngjes Aurora. Domethënë do ketë patjetër njerëz të tillë. E rëndësishme është që ti mos të ngelesh mbrapa te ëndjesia negative që ai person të dha. Absolutisht, domethënë e di që është gënjim, e di që është edhe dhimbje, mersi dhe mirëmëngjes. Ndonjëherë është akoma më shumë zhgënjim kur je në një lidhje, në një marrëdhënie me këtë person shumë të ngushtë. Okej, mund të jetë i dashur, mund të jetë bashkëshorti, mund të jetë bashkëshorti, e dashur e kështu me radhë. Dhe është akoma me madhe dhimbje, por duhet të ecim para. Në qoftë se Zoti ty t'i jep shenja të vogla tek tuk që nuk është ky person për ty, ti nuk ndihesh mirë. Ti i fsheh gjëra. Ti nuk i flet dot hapur për ndjenjat e tua sa mos të paragjykon. Ti nuk ndihesh mirë vetvetja, do të thonë nuk ndihesh mirë ti jesh vetvetja 100% atë person. Këto janë shenja që Zoti t'i jep që ky person nuk është për ty, sepse me njeriun që ka në krah duhet t'i jesh i hapur 100%, mos ta vrasësh shumë mendjen, një lloj sikur je vetëm. Do të thonë një lloj si me veten tënde duhet t'i jesh një person i që ka në krah. Dhe ti këto shenja nuk i shikon, nuk i dëgjon, se thua e dua, kam ndjenja, atëherë Zoti t'i jep një shenjë akoma më të madhe që është diçka më e madhe që ai person bën ndaj teje. Dhe atëherë ty të hapen sy dhe thua, "Okej, ky person u bëri këtë gjë dhe nuk është për mua." Do të thënë kur dikush të mashtron, ec para në jetë, sepse Zoti po të drejton në rrugën që vërtet duhet të kalosh për të arritur te vendi ku ti e meriton të jesh në jetë. Sa do e vështirë të duket ai moment, destinacioni ku ti do arrish është shumë i bukur. Thjesht duro dhe ec para dhe puno me veten. Me qësë lema Kosova të ndjekë, si mund të ndihmosh të heqë pak kile, të përshëndesë. Dashur, me shumë kënaqësi të ndihmoj të heqë shkilet, mund të ndihmoj gjatë gjithë ditës, mund të flasë gjatë gjithë ditës, po duhet ti ta vendosësh. Në qëfë se ti më thua, jona, unë kam vendosë të pësëm, atëherë të themun qëfar do bësh. Do futesh në YouTube, do ndjekësh një video që kam bërë, që rekore kam falë aty me këshilla se si unë arrita t'i humbas 14 kg për 8 muaj. Gjithashtu aktivitete fizike çdo ditë do bësh stërvitje, nëse do intensive do bësh stërvitje që kam publikuar mbrëm, do e përsërisësh 2 herë dhe do pish shumë ujë, do rregullosh gjumin, do jesh aktive, do kapësh minimumi 6000 hapa në ditë, domethënë janë gjitha këto faktorë që ndikojnë, por duhet ta kesh vendosur që ti humbasësh kilogramet. Edhe nëse je gjithkohon në shtëpi në karantinë apo nuk e di se si, aq më mirë akoma se unë në shtëpi humb ato kilogram, mbyllur në shtëpi domethënë. Kështu që arrijet gjithçka. A nuk duan pak pushim muskujt që të formohen apo rikuperohen? Patjetër. Atëre Elvi, patjetër duan, domethënë në stërvitjen që unë bëj muskuj duan 2 ditë pushim, sepse unë jam e peshë, absolutisht programi im është që unë jam 2 ditë pushim. Një ditë nuk e përfitoj dot këtë një ditë pushim, sepse më duhet patjetër ta bëj një ditë stërvitje live me ju, që të jeni të motivuar dhe të vazhdoni ta bëni stërvitjen, sepse e di që është ndryshe kur unë dal live. Ndërsa një ditë që është dita sot, unë do e marr për veten time dhe do i lë muskujt që të qetësohen totalisht, po do jetë një pushim aktiv, jo pushim pasiv që vetëm të rri, sepse nuk e kam luksin që të rri, po të çojmë të pastroj të shpinë sepse duhet pastroj sot e kështu me radhë, domethënë do jetë pushim aktiv, jo pushim pasiv. Ndërsa për ju do e bëni një ditë pushim sepse nuk keni ndonjë stërvitje shumë të madhe me pesha, mos u ankoni, do e bëni stërvitjen 6 ditë në javë. Mund të ta përsërisni nga 2 herë, që të shkojë 60 minuta. 65 minuta, 70 minuta stërvitje, se nuk ju gjen asnjë gjë e keqe. Vetëm personat që kanë probleme shëndetësore mos të rrezikojnë shumë. Atëherë mirëmëngjes Jona, nuk kam kurajo të mbaj dietë, nuk e vendos dot në trutë, lutem më thuaj diçka. Jam shumë e lumtur që nuk e kurajo të mbash dietë sepse nuk duhet të mbash dietë. Kush të ka thënë që duhet të mbash dietë që të dobësohesh? Është metoda e vjetër që është ndjekur, që të shkatron ty organizmin, të shkatron ty psikologjinë, edhe nuk të jep rezultat. Ai për një periudhë të shkurtër kohe dhe shumica që mbaj dietë thon, "Mbajta dietë, dobësova, po i mora prap," sepse nuk është metoda më e mirë, domethënë. Ne që duam të dobësohemi, ne që duam të humbasim peshë, e bëjmë për të mirën e organizmit tonë. Dhe mira e organizmit tonë nuk është që ta çojmë deri në pikën e fundit, ta stërmundojmë, të na vi uri, të durojmë, të na vi uri, të durojmë, të na vi uri, ham sallatë jeshile, prap sallatë, nuk e di, të ham supë, gjërat të tilla. Jo, do i hash të gjitha ushqimet që kanë vlera dhe trupit të ndinevojitin. Vetëm do punosh me mendjen, që të punosh me sasinë e ushqimit, okay, të hash me sasinë më të zvogëluar, më të vogël,
dhe me llojet e ushqimit. Duhet të heqësh dorë nga buka, duhet të heqësh dorë nga shumë gjërat e tjera. Normalisht mund të përdorësh bukë integrale një ose dy feta në ditë, por jo siç bëjmë ne shqiptarët, që e vëmë qesën e bukës para, edhe derisa ta mbarojmë bukën, nuk çojmë nga tavolina. Të lutem, do bësh një live ku të regon se si ushqesh ose të na japësh patjetër. Elvi, shiko, me kanë kërkuar shumë persona këtë dhe më kanë biles më brëmë, më kërkuar një zonjë se qëfar gatuaj, do me thënë që të bëj një video kur jam duke gatuar se qëfar gatuaj. Duhet të bëj shumë video të tila, por ka një problem të vogël. Deri tani unë gjithë bërë, nuk e dim të gjoni se o shkëput për një moment. Okej, po më të gjoni. Deri tani gjithë këtë që unë dhe kam bërë, e kam bërë kështu në këto kushtet që kisha, sepse ju e dinë, unë them, kushte ideale s'ka, perfeksioni nuk ekziston, në kushtet që e bëja diçka dhe hec para. Dhe e kam bërë në kushtet që kisha, po që bë një video në kuzhinë, duhet që të krijoj ca kushte të tjera vetes, duhet marr një tripod, sepse nuk kam si ta vendos telefonin aty në kuzhinë, kështu që të jetë pak video cilësore, që ju ta kuptoni se çfarë jam duke bërë. Kështu që më duhet të marr një tripod, që të jem pak më e lirshme në aspektin e bërjes së videove, sepse kështu pa tripod nuk i bëj dot video. Tani e kam mbështetur te tavolina e punës, ndërsa në kuzhinë nuk kam si të gatuaj. Duhet të jetë tripodi që ta lëviz edhe kështu me radhë. Pra do e bëj, do fokusohem më shumë dhe ju premtoj që do fokusohem më shumë te videot e gatimit, çfarë ha unë, te vlerat e ushqimeve, do fokusohem më shumë te llojet e ushtrimeve fizike që duhet të bëjmë për barkun e kështu me radhë, do fokusohem patjetër muaj në vazhdim. Tani në shkurt do shtyhemi kështu me këto live-et, me ca video që kam bërë gati, me ca video që kam bërë çfarë ha unë në një ditë, e kështu me radhë do i publikoj, ndërsa video tamam si do gatuaj në mars do filloj sapo të më vi tripodi. Jeni shumë të mirë që të gjithë këto zemra më dërgoni. Mirë një qësë jo në thotë, për sa kohë mund të harim 100% vizualizimin. E da shumë kush me afat kohër të përcaktuar, sa më shumë të praktikosh diçka, absolutisht që aq më shumë aftësohesh. Është një vësi si ushtrimet që bëjmë fizike, do me thënë, herën e parë nuk është se ekzekuton mirë ushtrimin, di e ndhimbje ku do, me thënë herën e parë në vizualizimit i të dalin dhe skenat e tjera gjëra, bësh lëmsh, thuaf, nuk e arrit dot, pas taj përmirsohesh nga pak, deri sa kalon një muaj, dy, ose tre muaj, edhe ti e bërë këshu, shikon diku, fiksohesh diku dhe vizualizon për 10 sekonda gjithë shka që ti do. Arrit edhe kjo. Paret, nuk është se ka dhe një, nuk ka rregulla të shkruara. Të paktën jo për mua, flas nga eksperjenca ime, që duhet kaq kohë për të arritur vizualizimin ose duhet kaq minuta vizualizim që të jetë efektiv. Jo, ti mund të arrish atë ndjesi për 10 sekonda. Ka persona që e bëjnë për një orë, vizualizojnë për një orë, unë nuk e bëj dot për një orë, unë nuk e bëj dot më shumë se 5 minuta, nuk e bëj dot sepse nuk dua. Nuk e bëj dot sepse trurit e çonte negativja dos do dhe do ngatrohet vizualizimi për diçka pozitive që ti e nisur, do ngatrohet me diçka negative, kështu që nuk ja vlen. Atëherë, ku jemi? A ka mundë si Fatjana me më tregu të shka po shkruan, se sot e kam fletore për para vetë, sa ta di, mirë më shkru. E dashur, nuk kam shkruajtur në një gjithë madhe, qa me ndodhe, atëherë, ndiej shumë negativitet nga andrat që kam parë dhe nga lodhja, kështu jam qërë sot me negativitet, dhe pas taj kujtova vetës, ëndrën time që jam duke finalizuar, ëndra e madhe që duhet ta bëja për 10 vite atë ëndrën. Hapi parë i asaj ëndre është duke finalizuar tani. Më thënë për 2-3 muaj. Jam shumë e bingarkuar me informacione dhe me punë dhe me detyra që duhet i bëj, por i rikujtova vetes që ëndrën më të madhe që kishe, je duke e prekur tani, që nuk e ndaj dot me ju sepse është surprizë shumë e bukur dhe do e ndaj pasi ta finalizoj absolutisht. Është duhet t'i rikujtojmë vetes, sepse harrojmë ndonjëherë. Kto shkruaj dot. Nuk kam shumë mendime, nuk kam shumë shumicë, ja po i ndaj tani me ju, nuk është se kam shumë mendime ose ajo negativiteti doja ta shkruaja, sepse thash ndiej negativitet, e direkt shkruajta. Pse po e ndiej? Nga ëndrat që pash dhe nga lodhja, vajza më ka çuar 10 herë. Do të thënë, si mundet një fëmijë të çohet në 7 orë, brenda 7 orëve do të çohet 10 herë pafund, 10 herë qan, ti e qetson qan, do të thënë, ka qenë torturë në ata mbrëm. Dhe ato pak minuta që ka fjetur, kanë parë ëndra budalliqe, ëndra të tmerrshme, do të thënë me frikë. Nuk e di, do më thëmë, edhe ka qenë një natë shumë, më mirë mos të kisha fjetë. Edhe prandaj ndjej negativitet. Në qofë se unë nuk doja gjia shkaku negativitetit tim,
Në qoftë se nuk do e shkruaja arsyen pse ndjej negativitet, tani do ishte përkeqësuar situata dhe do thoja edhe ky live që bëj është kot, edhe rri këtu mërzitem, edhe rri një orë këtu lodhem, edhe nuk do ta bëj më as live-in, edhe nuk do merrem me këtë punë, unë nuk ja vlej, do rri aty, sot do hap patatina, sot do shikoj një film, nuk bëj asnjë gjë tjetër, sepse jam e mërzitur, sepse jam e negativitet, sepse kështu është truri jon. Këtë të bën truri. Kur ti mendon diçka negative, fillon ajo. Përdridhet ajo, spiranca. Fillon, zmadhohet, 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 po problemi se të çon për poshtë, nuk të çon për lart. Do të thënë duhet të shkruajmë gjithmonë sidomos gjërat negative me patjetër dhe që ta balancojmë, shkruajmë diçka pozitive ëndrrën tonë. Jam duke punuar me këtë gjë. Si bëra shoqe, mirëmëngjes atëherë. Si bëra, më thotë të përshëndes shumë, as always. I stay awake to join you, it's morning, night. For me in US, USA, but I don't mind because I enjoy every second. O shoqe, ua, sa shumë. Shiko që po më thotë si bëra, shoqe i me fakultetit dhe rritë qëto natë pret që të bëjë unë live-in. Po është në Amerikë edhe normalisht është shumë vonë, duhet jetore sa? Një, dy natë, sa ty është shumë vonë. Shoqe i këfli gjumë, se të duhet gjumë, do shikosh video pas ta publikoj. Është shumë e mirë të përqafoj shumë. Faleminderit shumë për gjithë mbështetjen. Do të thonë është e vetmja nga shoqet e fakultetit. Sa kemi qenë brezion? 80 kemi qenë shëndet publik ai vit, po je vetmja ti nga ata 80 që je këtu çdo ditë me mua. Ua, ndihem shumë e vlerësuar. Të përqafoj shumë fort. Je shumë e mirë. Mirëmëngjes, motivosja ime. Jam shumë e lumtur që të ndjek live, se je vetëm e që më qetëson. Faleminderit Zotit që të njohi e dashur Mirela. Unë e di që je duke kaluar një moment shumë të vështirë dhe jam shumë e lumtur të dëgjoj këto fjalë. Jam shumë e lumtur për ty Mirela. Do fillosh të bësh pak më shumë vizualizimin. Meqense psikologjia jote ka qenë shumë e rënduar dhe meqense ti më ke kërkuar ndihmë dhe ndihma që unë mund të t'i jap vetëm kjo është, nuk kam si të të ndihmoj tjetër. Sot do bëj një vizualizim për ty. Shpresoj të vazhdosh të jesh këtu live, do ma konfirmosh që në qofë se je, sot do të të ndihmoj dhe do e bëjmë bashkë të dyja një vizualizim. Duke ditur situatën cila është për ty, unë do mundohem që ta kryoj një realitet të ndin, realitetin që ti do që ti jeti kryuar, pak më mirë se sa është tani, edhe ta kryoj vërtet sikur se ti e meriton që të jetë dhe ti të jesh e lumtur. Atëherë do bëjmë vizualizimin me Mirelën, sepse si Mirela janë shumë persona dhe janë qindra mesazhe që më vijnë me këtë temë dhe me këtë çështje, me qindra dhe më vjen vërtet shumë keq. Atëherë Xhulia thotë s'ka problem për video, sikur dhe foto e tre vakteve do na ndihmojë shumë e dashur patjetër. Kam foto, kam patjetër. Atëherë më mëngjes Fatjona apo na uroj të jesh mirën prej ditës që ke hyrë në live me ushtrime, nuk i kam bërë prerë dhe deri dje kur jam peshu ka humbur 7 kile prej fjalëve të tuja, thot forca se do ndryshojmë bashk. Wow, Obona, më kënaqe. Do e nisim javën kështu tani shumë bar të lumt. Bravo, duhet jesh shumë krenare për veten. Ka humbur 7 kg Bona. Më dërgoj një mesazh Bona. Këtë që më bëre këtu, kështu shumë bukur, ma nis me mesazh të lutem. Në privat, do të thënë, më bëni privat edhe e bëj anonim, nuk duket që jeti fare. Mirëmëngjes nëna të dashura. Po më i thon, mirëmëngjes nëna të dashura. Ne po thuaj se nuk fjetën fare pasi djali im nuk bëri rehat. Tani po mundojmë të kthej gjumi, por është shumë i grindur. Ju uroj fillim javë të mbarë pa lodhje jona. E dashur do kaloj, do rritë djali edhe do kesh vetëm më shumë kohë për veten, jepi vetes kurajo. Të përqafoj dhe javë të mbarë edhe për ty. Mirëmëngjes, si e ke adresën te YouTube jam e re. E dashur, Fationa Cici, emër mbi emri im. Të lutem do bësh subscribe, do abonohesh. Dhe aty gjërat që do të sugjeroja, ti mund të shikosh gjitha videot, por gjëja që do të sugjeroja, gjëja e parë është dita 1 deri te dita e 30 është trajnimi që duhet të bësh, dhe tjetra është trajnimi i ëndrave. Këto të dyja janë 4 seri videosh për trajnimin e ëndrave dhe 30 seri videosh për trajnimin e mendimeve negative, produktivitetit, energjia, ankthi, e shumë gjëra të tjera, domethënë të ndihmon shumë. Fillo këto dy trajnime, dashur. Dhe unë ha shumë, më pëlqejnë shumë gëlsira, nuk i ndaloj dot. Vetëm ujë kam filluar të pi shumë dhe bëj ushtrime çdo darkë, kisha humbur 2 kg për 3 javë dhe vetë u habita. E dashur, pse habitesh? Patjetër, bën ushtrime, pi shumë ujë, do të psohesh. Për çfarë? Do punoj pak me gëlsirat për ty. Sepse nuk është, më thënë, shiko që kam bërë me Rea. Me sa ka humbur Rea? 12 kg, 12 kg që kur i bërtita pak, i bërtita në një live para 3 muajsh. Për 3 muaj ka humbur 12 kg.
sepse më tha unë i kam fiksimën bëlsira të jona, nuk i lëdot si t'ja bëj. I them vetes nuk do hash, po shkoj te frigoriferi dhe marrën bëlsirë se i kam fiksimën bëlsirat. E di, kam qenë dhe unë atë pozicion. Edhe në mes të natës jam çuar. Ka qenë një situatë çova natën sepse thash nuk do ha, nuk do ha. Mendova të flija s'po mzin dhe gjumi çova natën hëngra çokoladën. Do të thënë mendoja sa kisha varësi, por kjo është kufizim besimin. Është bindje, është bindje. Unë kisha bindje që unë jam e varur nga ëmbëlsirat absolutisht, mund të varesh nga sheqeri, e kuptoj shumë mirë, por nuk do të thotë që nuk heq dot dorë. Njerëzit po heqin dorë nga cigaria. Çfarë do bësh ti? Kur je para ëmbëlsirës, e dashur Irena, do i thuash vetes, Irena, stop. Kaq vlen ti sa një copë ëmbëlsire? Je duke bërë aktivitet fizik, je duke torturuar veten, je duke bërë gjumë ushqimor, sa një copë ëmbëlsire vlen ti? Stop. Këtë ëmbëlsirë do e hash një herë në javë, këto do i thuash vetes. Bëje vetat ndihesh pa keq. Të falenderoj për këto fjalë dhe këto live që po bëm për të marrë me veten ton, se ti jesh me trup në formë është gjëja më e mirë, se dhe me trurin je mirë. Po e dashur, është shumë e vërtetë. Shumë e vërtet. Po e bëj me shumë kënaqësi të gjithën. Sa sa kënaqësi të dëgjosh, po më thot Xhulia, ti të qetëso vetëm me live, jo të kesh afër, do të takojmë dhe afër. Po dhe ti je shumë e mirë zemër, s'mundem pa të përcjell, po na i bën me gjesin drejt sa e mirë që je dash. Atëherë të lumtë jona, vërtet ashtu është truri për herë që na thot gjëra negative. Të falenderoj nga zemra që na motivon çdo ditë, okay, ti më shumë kënaqësi të përqafoj. Atëherë po shikoj në YouTube për rankin, po seria 3 nuk e ke nxjerr videon apo s'po e gjeja unë. Atëherë Elidona, nuk e di nëse kam nxjerr apo jo. Seria e ankthit është, do të thon, kam bërë ose 3 ose 4 video, në mos gaboj, por më shumë për ankthit ndihmon trajnimi me titullin Dita, dita 1 deri te dita 30. Trajnimi Mindset Reset nga Mel Robbins. Mirë më njësë, po përgatitem të dalë të vrapoj, se nuk kam bërë asgjë. Forca, forca ledi, bravo, ledi të dalë për vrapë. Më njësë e dashur, kam 7 ditë që të ndjek dhe kam një afë që bëju shtrimet e tu, ato shtrimet që thotë si të humbësh 4 kg për një muaj, apo të bësh 30 tjera, ato shtrimet janë shumë okej për ty e dashur, kur të bësh 30 ditë, ato më shkruaj prapë se të them mund çfarë të bësh. Mirë më njësë, jona nga Franca, mirë më njësë, mirë më njësë që të gjithëve. Shëqerin e kam hequr, thot, po cigaria s'mund ta heq dot. S'ka problem kur ti jesh gati. Atëherë, për personin që më pyeti dje gjatë live-it, u përgjigjem. Falem, nuk e di në qoftë se kujt i thashën që të bëja live-i. Mirela, okej. Më emocionove shumë për ndihmën që po më jep, të dua shumë pafund tani që të gjeta live me zipres të vjora që të dalësh, do mundoj me shpirt të të ndjek dhe të gjimnastika live. Mirela, tani çfarë do bësh? Do fokusohesh. Do rish pak e qet. Do punosh pak me frymarrje dhe do fillosh të bëjmë pak vizualizimin. Atëherë, në jetë në ndodh që situatat nuk vinë si që presim ne. Në jetë në ndodh që të zgjohemi dhe të kuptojmë që nuk është ajo ëndra e bukur, qoftë martesa, qoftë bashkëjetesa me një person, qoftë vetë ai person, nuk është ajo që ne kemi menduar. Por kjo nuk do të thotë që ne të heqim dorë nga ëndrat tona, dhe nuk do të thotë që të dorëzohemi dhe të themi jeta nuk është e bukur, sidomos kur sjellim fëmijë në jetë. Jeta është absolutisht e bukur, qoftë kur personi në krah është mbështetja jonë, qoftë kur nuk është, kur ka ndjenja apo kur nuk ka ndjenja për ne. Është akoma më e vështirë kur ai person nuk sillet ashtu siç ne presim, por asnjëherë nuk duhet të harrojmë ne të duam veten tonë. Atëherë bëhemi gati, fillojmë pak vizualizimin. Mirela, bëu gati. Mirela, je duke parë një grua që çohet në mëngjes, ka mendime negative dhe për i thot vetës, po më mbyt ankthi, si t'ja bëj. Dhe për një moment ndalon dhe e pyet vetën, sa do vazhdoj unë në këtë gjendje? Kush do vitë më ndihmoj mua? Kush do vitë më nxjerrë mua nga kjo gjendje? Dhe çohet, e merr guximin,
i shënon të gjitha mendimet e saj në një letër. Dhe atë ditë i premton vetes, unë sot do të qohem, do zbukurohem, do vishem dhe do dal me fëmijët e mi shëtitje. Është veshur, ndihet mirë me veten, ka dal shëtitje, kalon shumë bukur, kthehet në shtëpi, kthehet dhe bashkëshorti. Ja që kjo nuk ndihet mirë, sepse nuk e trajton ashtu si që duhet. Nuk e trajton se kurse kjo pret që ta trajtoj. Për kjo gruaja, kjo zonja, i ka thënë vetes, nuk do lejoj njëri që mua të më bëjtë ndihem keqë. Do fokusohem të ëndrat e mia, do punoj për veten time dhe do jem gjithmonë e lumtur. Më do apo nuk më do bashkëshorti, më respekton apo nuk më respekton bashkëshorti. Mu do punoj shumë fort për veten time. Dhe çfarë bën? Fillon bën trajnime. Fillon bën aktivitet fizik. Fillon u shqet shëndetshëm. Sa herë bashkëshorti i flet keq, kjo bën sikur nuk e dëgjon. Pa problem thot. Nuk do e dëgjoj sepse un kam ëndrat e mia. Kjo grua fillon mëson gjuhën të shtetit ku jeton. Kjo grua njihet me shoqet e tjera, njihet me njerëz të tjerë, i del mundësi pune, i dalin dokumentat, pajiset në dokumenta, fillon punon, mbledh lekët e saj, ecën në jetë, dhe vjen një moment që i thot bashkëshortit, çfarë do bëjmë ne, si do vazhdojmë, në këtë lloj mënyre apo jo? Por kanë kaluar disa vite që nga kjo ditë kur ajo vendosi të ndryshojë jetën e saj. Ajo vendosi të ndryshojë jetën e saj sepse e do jetën, e do veten dhe i do fëmijët e saj. Mirela, asaj do t'i vendosim një fytyrë asaj zonjës. Ka shumë kurajo, shumë e fortë, shumë e guximshme, do shumë vete, nuk ka ankth, i ka mposhtur çdo frikë në jetën e saj sepse është e fortë, e ka forcën. Asaj gruaje vendosi fytyrën tënde, je ti. Ajo grua je ti. Je ti dhe çdo grua tjetër e cila nuk gjen ngrohtësinë, mbështetjen, dashurinë që pret absolutisht ta gjejë partneri. Tani më thuaj Mirela, dashur, arriti ta vizualizosh veten? Ja ti kthej komentet përsëri. Besa thot kam 3 ditë që kur floj gjumë dhe kur zgjohem kam shumë mendime negative, edhe unë besa. Edhe unë kshu jam çuar sot me mendime negative. Është normale, jemi njerëz. Thjesht unë shkruaj edhe zgjedh që të bëj të nxjerr shkakun për çdo mendim negativ. Unë nuk ja them të tjerëve në kuptimin që të them, unë kam mendime negative, unë kam mendime negative, si ja përforcoj trurit. Unë i thash, unë kam mendime negative, sepse është një, dy, kam dy shkaktar, nuk asë në gjithë keqe. Atëherë, e lidonë të sërtimë. E dashur të them diçka, nga dy herë i kam bërë dhe unë, do me thëmë stërvitjen për 30 ditë, unë e kam bërë nga dy herë për 8 muaj resht, edhe te këtu ki ndryshoja, shumë rallë, si shpoj ndryshoj dhe unë juve gjatë live-it këshu. Edhe më ka dhënë shumë efekt, do me thënë kush e shikon shumë të lehtë ato ushtrime, mund të përsërisi dy herë. Me bërë të qaj se dhe unë e bërë, lida të përqafoj e dashur. Pra ndaj thash atëherë Fabio mirë mëngjes, u si lida mirë mëngjes, është herë a parë që të ndjekë sa pozitivitet që në mëngjes. Atëherë se feri shanë, falemderit shumë e dashur. Këti falemderit shumë. Atëherë më gjithë jo në sot jam zhjuar shumë e lodhur dhe për gjumësh. Ke shoqe këtu, ja. Ja ku më ke. E lodhur, për gjumësh, pa gjumë, ëndrat e frikshme. Luftoja në ëndër, vrap në ëndër, ama, thash dhe një ditë kur zhjuar me vrap dhe në ëndër vrap, nuk fjeta njëherë, rehat. Por s'ka problem, është ditë e re, unë po shijoj, më pëlqen këto lulet, më rikthejnë. Me këmbë në tokë, themo se gjërat e bukura ka kjo jetë, ka lulet, ka qielli, në qielli shumë i bukur sot. Qa ka tjetër të bukur jo jetë? A, e gjeta, ka dhe ëndrat e mia. Dhe me thënë, nuk i lejoj dot vetes të them, jam e lodhur, jam e përgjumur, sepse kam një list plot me ëndra që duhet i realizoj. Kështu që lërini fjalët, gjëni diçka të vogël fare, të vogël që t'jeni mirënjohës, ja kjo kafja, po më shijon aq shumë, jam gjallë dhe po e shijoj, jam këtu me ju sot. Qielli është shumë i bukur, sot është blu, okay? Po shijoj ngjyrën e qiellit pas kaq kohësh, që ka qenë gri. Qa po shioj tjetër unë, po shioj live me 120 persona këtu po knaqen, do të thonë, s'po e pi kafen vetëm, po e pi me 120 persona, po bëj mua betë po knaqemi. Qa doni më, mos me ndoni fare negativisht.
Erg, thot, hera e parë që të shoh. Faleminderit shumë që na e bashkuar. Më thuaj Mirela e dashur, a arritet ta vizualizosh veten? A arritet të ndihesh më mirë? Vizualizimin sa duhet ta bëjmë bukurie e dashur. Ti je shumë e mirë njerëz, më mbështet gjithmonë, të falenderoj. Sa duhet ta bëjmë vizualizimin? Kaq sa e bëm tani, mund të zgjasë 1 minutë, 2 minuta, 3 minuta, mund të zgjasë 5 minuta. Ka pas raste e kam bërë dhe 10 minuta vizualizimin, sepse kam kaluar nga një ëndër te tjetra dhe gjatë vizualizimit kam kuptuar që, do me thënë, sikur vetja ime më ka zbuluar edhe 2-3 ëndra që unë kam që nuk i dija më përpara, i kam zbuluar gjatë vizualizimit. Sepse ti krijon atë realitetin tënd dhe ti vazhdon jetën aty në realitetin tënd. Dhe gjatë jetës ti mund të marrësh një profesion, ti mund të shkosh në youth, ti mund të shkosh diku te realiteti që ti krijon. Dhe aty e kupton që ai paske ëndër këtë ke dëshirë ta bësh. Kështu që mund ta bësh sa të duash ti. 10 sekonda, 1 minutë, 10 minuta. Edhe unë e vizualizova, ndjeva mirë, na kënaqe shumë, je shumë e mirë, thot Besa të përqafoj. Jo, edhe unë fola me doktoreshën dhe më tha, vendose ti çdo bësh, nëse ndihesh mirë me jonën, lëri ilaçet. Unë duke të ndjekur ty, kam një javë që si pi, të kam shumë qa. O, zotë, sa me emocionove. Mos më bëni këtë, mos më emociononi këshu live. Jam shumë e ndjeshme, në lidhje me njerëzit jam shumë e ndjeshme. Julia të përqafoj shumë fort, jam shumë e lumtur për ty. Do me thënë, ti ke fol me doktoreshën, të ka thënë, po ndihesh mirë me jonën, lëri ilaçe, do me thënë, kjo për mua është shpërblimi më i madh i gjithë këtyre muajve pa gjumë, edhe kam sforcuar shumë vetë, dhe ky mesazh që ti bëre, ky koment është shpërblimi më i madh për mua, jam shumë e lumtur, nuk e ke idenë sa e lumtur që jam. Për ty, ke një javë, do me thënë ti e shembul i historisë së suksesit që çdo njeri duhet ta dëgjoj. O njerët, shikoni, kemi Julian që ka marrë ilaçe, ka folë në mjekën, i ka thënë, po ndihesh mirë, lëri dhe i ka lënë, ka një javë i ka lënë ilaçet. Në jetë ti do ja dalësh vetë, në jetë ti e ke forcën vetë. Mos keni frikë, po shte frikë, momenti që ti je këtu te frika dhe e kalon frikën, aty është bukuria në jetë. Kur ti kalon frikën, kur ti e shkel me këmbë frikën, aty është bukuria në jetë. Julia të përqafoj shumë, më zbukurove gjithë javën. Ja ti bëj një screenshot. Wow, kjo ishte nuk e di do me thënë. Mirela, ja shikoj çfarë më ka thënë. Jam shumë e lumtur se e ndjeva me të vërtet. Më mpi koka komplet brenda thot, unë e di se me ty do ja dal se po shoh disa ndryshimet e vetja. Mirela, jam shumë e lumtur, e di që do ja dalësh, po jo me mua, do ja dalësh sepse ti e ke vendosur t'ja dalësh. Mua do më kesh gjithmonë mbështetje, unë këtu jam çdo ditë për ju, po e ke vendosur ti t'ja dalësh dhe ti e ke forcën, ti po zbulon forcën që ke brenda vetes. Jam shumë e lumtur për ty. Çdo ditë Mirela do bësh këtë. Sa herë të kesh probleme, e ke parasysh ti. Sa herë të kesh gjëra negative, do i kujtosh vetes stop, çka kam vizualizuar unë. Jeta ime do ecë shumë mirë. Këto janë rrethanat për momentin, po unë do i krijoj vetë rrethanat që nga ky moment dhe në vazhdim, sepse jam e aftë të krijoj vetë. Forca Mirela nuk të njohë, por vizualizova për ju. Ariela thot, hera e parë që të shoh, më prezento pak veten të lutem. E dashur, e kam prezentuar veten në fillim të kësaj videos, e kam prezentuar veten në për intervista, në video të ndryshme, do të thënë po të shikosh video të normale që do i ndjekësh, edhe te profilim këtu në Instagram do e kuptosh kush jam edhe për çfarë bëhet fjalë. Jam dikush që dua të shikoj njerëzit të lumtur. Dhe e kam provuar vetë agjil lumturin pa ndihmën e askujt dhe e di që gjendet, kapet lumturia në jetë, sepse është një gjëra shumë të vogla. E di që më poshtë të tankë depresioni, ataku panikut vetë, e di që njeriu e ka forcën, dhe unë këtë gjë, kështu si jam, 100%, pa krehu, pa make-up, vi këtu, çdo ditë, live dhe why up you. Sepse dua të shikoj njerëzit të lumtur. Dua gjithë se cili të jetë aty në punën e ti, për ëndrat e ti, i lumtur në jetën e ti. Sepse po të jemi që të gjithë kështu drejt në punën tonë, e disa e paqë të shkjo botë, është shumë e paqët, shumë e bukur, shumë e qetë. Kjo jam unë. Dua të shikoj njerëzit të lumtur. Në një fjalë, unë jam Jona dhe dua të shikoj njerëzit të lumtur. Ky është prezantimi që mund të të bëj. Atëherë ne po shijoj borën që sa ka filluar të bjerë. Aman o Irena me borë, aman me borë. Kjo bora në ka ardhë. Dua diell, dua det, krip. Dua det, krip, ndjeja të detin, ta shijoj ujin e kripur, dua det. E kam vërtet shumë Jona dhe unë kështu i kam thënë vetes se çfarë ti mund t'ia dalësh, çdo njeri mund t'ia dali. Atëherë është hera e parë dhe për mua thotë që jam bashkuar me ju, mirë se na bashkove e dashur, jam shumë e lumtur. Jona, mirëmëngjes. Barova nga mesi, ti ishte hera e parë për mua të përshëndes. Kejda, një sekundë, lutem mos më largo. Nëse ke dhimbje mesi, do kesh parasysh të disa ushtrime ti ekzekutosh sakt, sepse është problem.
që të kesh edhe dhimbje mesi. Problem nuk është mos e normale, do kesh edhe dhimbje mesi ndonjëherë, por nuk duhet të kesh. Pse të kesh? Duhet shikoj live-in dhe një herë që bëra unë dje, ktheje tani me qetësi dhe të gjitha ushtrimet, shikoj si ekzekutoj unë dhe provoj vetë para pasqyrës që të korrigjosh veten, okay? Para pasqyrës. Dhe mundohu kur bën ushtrimet që i bie pesha mesit, do forcosh dhe do ushtrosh pesh, do forcosh në gjuhën popullore që ta kuptoni ju, pjesën e vitheve, të këmbëve dhe të barkut, që mos të bjerë peshat e mesit, okay? Amo, jona sa me preki këto gjyra që thua, mimozat, për qafoj. Mos për arri do të të mamë, thot vizualizimi, s'ka problem, mos i bëj presion vete, s'lëre, shumë pak në fillim, nesër do vazhdojmë prapë, nesër do vazhdojmë me ty. Unë kam parëndër se kur kisha provim dhe nuk isha mësuar fare, sepse nuk ula të mësoj anglisht se pas programit që shkrova në mëgjes. S'ka problem, ti bën truri, këto të rikujton truri. Në kjo, shkoj, ti pse na duhet ankthin do njëherë? Për këtë rast na duhet ankthi. Ti ke provim dhe duhet të mësosh dhe ti harron, thua, oh, s'ka gjë, ditë gjitha, unë se vizualizova veten. Ankthi është një emocion që del në sipërfaqe dhe thot, stop, ani të thot, ti nuk ke studiuar. Dhe të ti shikon një ëndër që ngelesh në provim, se s'kishe mësuar fare. Kështu që forca, fillo sot dhe lexo. Zemri e shumë e mirë, është hera e parë për mua na emocionove. E dashur, faleminderit. Marieta, faleminderit që më ndjek. E të leva, jona, jeni një angjëll. Jeni shumë të mirë, që të gjithë, jeni shumë të mira, që të gjitha. Po duhet të kaloj këtë... Okej. Jona, po mundohem të le cigaren, po s'po arrit, do t'ja dalë, sepse dhe qka e vogullë ndodhe direkt shtoj dozën. Si mund t'ja dalë? Shiko që ndodhe me cigaren, të shbërë zakone, di që është varësia, bla, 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 i di gjitha, këtu e kam studiuar me detaje, po është më shumë zakon, sepse ti, kafja e mëngjesit, cigare, do bi pushim 5 minuta, pushimi cigares. Mbas bukën në drek, një cigare. O, do takoj filanin, do pim një cigare. Do pim... Ti, të shbërë zakon që në rituale të ndryshme dhe në momente të ndryshme gjatë ditës ti pi cigare, shoqëro me cigare. Do mundosh ta zvendësosh këtë zakon me diçka tjetër. Për shembull, në fillim do heqësh kafen e atë cigaren e gjatë drek, mbas drekës, pi një cigare ose do heqësh cigaren e kafes së mëngjesit, nuk do e pish. Më thënë do i reduktosh nga pak, do fillosh shkallë shkallë. Unë nuk kam pirë ndonjëherë cigare dhe nuk di të t'jap këshilla se si ta lësh cigaren, ama e kam studiuar nga ana si funksionon në trurin e njeriu, që atë trajnimin mindset reset e kam prekur pak aty pjesën e cigares dhe shumica e njerëzve kanë vështirë ta lënë sepse ju është bërë zakon. Domethënë çfarë do bëju në këtë orë sepse është ora e cigares dhe ti do e zvendësosh me diçka tjetër atë orën e cigares. Do e zvendësosh në këtë orë që është ora e cigares, unë do pik këtë me ujë. Do e pi tani në moment, nuk do pi cigare, do pi këtë se kjo është e mira për mua. Me thëmë do zëndësosh me diçka tjetër, do hashin qenë qakis, ose do bësh diçka, nuk e di. Do të punosh pak me vete, po do e arrish. Trajnimi mindset reset është ajo që të duhet. Geraldine, okej. Okay. Atëherë futu në YouTube dhe bëj trajnimin mindset reset. Fatjona Cici, subscribe, dita 1 deri te dita e 30. Ky është trajnimi që të duhet. Ja pra jona e kupton, që po bënd sa njëres po i shëron vetëm, mos në ullodhë shumë se që të bëjmë pa të keti. Jam shumë e lumtur. Jo, unë jam emocionuar. E di çfarë më ka ndodhur dje në pas ditën? Do të thënë, unë e di veten time që jam e ndjeshme. Unë po pash një njerëz që vuan, edhe po pash kafshët që vuajn, unë jam shumë e ndjeshme, nuk e mbaj dot veten. Dhe e di shumë mirë që dua gjithmonë të mbroj njerëzit që vuajn dhe të mbroj kafshët. E di shumë mirë, kshu jam unë. Por nuk e mendoja ndonjëherë që do çaja kaq shumë nga historia e një personi. Çfarë më ndodhi dje? Më ka ardhur një mesazh që unë kam dëgjuar histori të tilla në YouTube nga persona që e kanë arritur këtë gjë, nga persona shumë të njohur, por nuk mendoja se do më ndodhte mua, sepse unë kur e bëj këtë që bëj, nga që e bëj me gjithë shpirtin, nga që e mendoj që çdo njeri e ka për detyrë ta bëj këtë, kur mua më ecën mirë diçka dhe e di që funksionon ndaje me tjetrën, se s'të kushton asnjë gjë, dhe nga që e di që e bëj vërtet shumë thjesht, më duket sikur nuk bëj ndonjë gjë të madhe, dhe në të vërtetë nuk bëj ndonjë gjë të madhe. Më ka ardhur një mesazh dhe personi është duke vuajtur shumë, duke luftuar për jetën në fakt, në lidhje me ka vua nga kanceri. Dhe ka vizualizuar që analiza do i dilin mirë, ndoshta është dhe live duke më ndjekur, nuk e di, në qoftë se është live e përqafoj fort, edhe sikur se i thash dhe dje në privat që nuk ka gjë në këtë jetë që të të mposhti, shumë persona janë shëruar nga kjo sëmundje vetë me forcën e tyre. Dhe ka prova për këtë gjë. Një ndër ato prova ja dërgova videon që kam parë, ja dërgova në Instagram që ta shikoj. Vizualizoj që analizat do t'i dilnin mirë.
dhe i kishte shqetësuar mjeku di analizat dhe i kishin dalë sipas vizualizimit, i kishin dalë mirë. Në atë moment unë nuk e di, vetëm nuk pushoja dot, u emocionova aq shumë, sepse është gjë shumë e madhe, është jetë njeriu, ajo është vajzë, është grua, okay, një lloj janë dhe burra, po është vajzë, është grua, është nën, është nuk e di. Në atë moment isha shumë kështu emocionuar dhe kështu keti, do me thënë, kur betë fjalë për çështje të tilla që dikush lej laçet e ankthit, është i lirë, më i lirë, del nga kafazi, është i lirë. Dikush aq më tepër i vizualizon që analizat do i dalin mirë edhe pse vuan nga kanceri, i dalin analizat mirë. Për mua kjo është jo shpërblim, po nuk di çfarë të them çfarë ndjesie është. Edhe për sa i përket energjisë, kjo energji që kam nuk mbaron kurrë. Sepse kam kuptuar që kur ti e bën diçka, sepse ashtu e ndjen, edhe jo sepse shtirësh, sepse duhet ta bësh, kur e bën diçka sepse ashtu e ndjen, kur nuk të mbaron energjia dhe gjithmonë do shkëlqesh. Kur del diçka nga shpirti, është në kulmin e energjisë, në potencialin e energjisë dhe nuk mbaron asnjëherë kjo energji dhe gjithmonë do shkëlqesh. Prandaj duhet të dim se çfarë kemi pasion në jetë, prandaj duhet ta dim sakt se çfarë duam të bëjmë si punë çdo ditë të jetës sonë, sepse jeta është shumë e gjatë dhe ne kemi shumë potencial brenda nesh, po duke bërë profesionin e duhur, duke bërë punën e duhur, duke bërë profesionin e gabuar dhe duke bërë punën jo të duhur për ne, ne fshehim, e ndrydhim këtë potencial dhe ikën jeta pa e kuptuar. Kjo është e gjitha, në qëfë se doni të shkëlqeni dhe doni energjia ju e mos të mbaroj kur, zgjidhni profesionin që ju doni të bëni çdo ditë, kalove nga një temë te tjetra sepse është e rëndësishme, e meriton, nuk e di çjeta te ty, por ndryshova në 10 ditë falteje, Julia. Shumë e lumtur. Faleminderit Zotit, thot, faleminderit Fatjona se mirë po ndihem, bravo shpirt, kur mos u ndal, mos i pi laçet më kur. E dashur, shumë e lumtur për ty. Jena me mëngjes, ndihem vazhdova stërvitjen. Ah, okay. Thot Jona me mëngjes, ndihem vazhdova stërvitjen. Tani, nëse nuk futesh ti live ku ti shikoj unë ushtrimet, shiko çfarë do bësh. Nuk e di në qoftë se dje fillova për herë të parë, kështu që do bësh sfidën 30 ditore. E ke në YouTube, ka se të humbasin 4 kg për një muaj, personat e cilët duan të shëndoshen, jo të humbasin kilogram, do bëjnë stërvitjen që bëm dje, po do e përsërisin dy herë. Stërvitjen që bëm dje, do e përsërisin dy herë. E ke këtu të publikuar. Do e publikoj edhe në YouTube, në fakt. Do e publikoj edhe në YouTube. Edhe pse se bëj rregullisht gjimnastikë, nuk kam ndryshim në trupin tim, Mirela. Në situatën e rënd psikoemocionale që je ti, aktiviteti fizik është me pakta që mund të bëjë ndryshime në trup. Ti që ndihesh më mirë dhe nga psikologjia, ndihesh falë aktivitetit fizik. Ne nuk e kuptojmë këtë në fillim. Vazhdo çdo ditë bëje edhe kur nuk e ndjen. Bëje sepse duhet ta bësh, është detyra jote të bësh aktivitet fizik, të vizualizosh, të ushqesh shëndetshëm, të dalësh shëtitje edhe kur nuk e ndjen. Këto janë detyrat që do i vendosësh vetes. Atëherë, dikush më thotë duhet të di sa herë të trajno, sa herë të bëj aktivitet fizik e dashur. Për të humbur kilogram sa më shpejt. Pse do të humbasësh sa më shpejt? Se vjen Behari, do dalim në plazh. Punë e madhe, do dalim, kështu si jemi, rëndësia që ne jemi futur asaj rrugë të ndryshimit, mos e bëj shumë presion trupit, edhe mos e bëj shumë presion trurit mbi të gjitha. Çfarë do bësh? Këto ushtrime me aq pak kilogram sa ke ti, ti harxhon, i heq për një muaj ato kilogram. Do të thënë për një muaj i ke të hequr ato kilogram, po të vazhdosh regjimin. Regjim ushqimor, jo dietë, jo, regjim ushqimor, të hash shëndetshëm dhe të bësh aktivitetin fizik për një muaj i ke të hequr, asë 3 kg janë, si janë asë një gjë. Pyetja ishte, sa herë duhet i përsërisësh ushtrimet? Dy herë. Do bësh 60 minuta aktivitet fizik, 50 minuta, 6 ditë të javës, një ditë me repushim. Të përshëndes nga Tropoja. Nga Tropoja kam shoqen e ngushtë. Mirë më gjesë, Elona, mirë më gjesë e dashë. Ariela thot, a mund të jem dhe unë e lumtur njërë në jetë, se asë njërë nuk kam qenë e lumtur. Ariela, në këto momente si ndihesh? Jam e sigur që je e lumtur. Se je këtu me ne duke të gjuar gjira të bukra, histori suksesi, gjira pozitive. Kjo është lumturia. Lumturia nuk është një destinacion. Lumturia është këto ndjesit pozitive gjatë gjithë rrugës tonë. Gjatë rrugës e jetës.
Absolutisht që mund të jesh e lumtur, ti e meriton të jesh e lumtur, ti je e lumtur, ti ke qenë e lumtur, thjesht nuk e ke vlerësuar dhe e mendon e lumturinë si diçka wow, fishek zjarre, diçka magjike. Jo, lumturia është kur unë pik të kafen këtu me ju, lumturia është kur unë shikoj qiellin, lumturia është kur ndiej atë erën që fryn, shijoj natyrën, lumturia është kur unë vizualizoj ëndrat e mia. Lumturia është kur shikoj vajzën time duke u rritur, e dashur, e meriton të jesh e lumtur dhe ti je lumtur çdo ditë. Thjesht, do heqësh gjërat negative nga rruga jote në mënyrë që fokusi të kalojë te gjërat e bukura dhe pozitive. Dhe aty do thuash faleminderit Zotit dhe jam e lumtur. Ti do det thot ne që duam në ne që jemi në Athinë duam bër. Kush është jeta? Julia, Julia shumë e mirë. Julia është vajza që la medikamentet pasi foli me mjekën. Thotë, vajza, sa herë mendoni negativisht ose demoralizoheni, thjesht futuni në YouTube, ju flas me gjithë pastërti që duke dëgjuar këshillat dhe trajnimet e Jonës, ja del. Zoti të bekoftë, thotë dhe vajza me jetë gjatë. Dashur Julia, të falenderoj me gjithë zemër. Të falenderoj me gjithë zemër. Prandaj them që ky trajnim është trajnimi që i duhet çdo njeriu, sidomos atyre që vuajnë nga ankthi, sidomos atyre që kanë përjetuar ato që kanë përjetuar unë. Kur dikush më thotë, si ja dole ti? Që më poshte atak, paniku, ankth, depresion. Ja, këshu ja dola. Ky trajnim më shpëtoj, më nëzorin si përfaqe. Isha zhytur dhe ky më nëzorin si përfaqe. Dhe jam shumë e lumtur që mbas meje e ka bërë dhe dikush tjetër. E ka bërë që në fillim një zonjë që la medikamentet, tani e ka bërë edhe Xhulia. Jam shumë e lumtur. Por më pëlqen mënyra se si e ka bërë Xhulia, sepse ka shkuar te mjekja, është konsultuar dhe mjekja i ka thënë ti po ndihesh mirë, lëri. Do të thonë kjo është mënyra e dur për ta bërë. Asnjëherë nuk duhet të fillojmë apo të lëmë ilaçet me mendjen tonë. Gjithmonë duhet të konsultoheni me një specialist. Gajza është zgjuar, unë dhe vazhdoj shpejt e shpejt deri te pyetjet e fundit dhe të iki sepse nuk dua të qaj. Edhe unë thotë Brunil dhe hera e parë që bashkëm. Atëhere, të gjithë personat që jeni bashkuar për herë të parë, jam shumë e lumtur që jeni këtu me ne sot. Elona, Elona sa e mirë që është. Elona është një super mami, njëri i hekur ti themun Elonës. Ishte e zhytur apo po si do ja bëj para një muaji ishte Elona, tani e kështu fluturon, flutur. Jam mirë, sa mirë që jam, sa e lumtur, sepse ke luftuar shumë e veten tënde. Thot, sa hyra, thot, je shumë motivuese, më beso me zor pres të shoh, të përqafoj Elona. Mirë, më gjithë është hera parë që të ndjekë, kur më vjen shumë i natë, pse nuk të pas kam ndjekë kur më për para. Po ja, tani më gjete, që rëndësi ka. Atëherë je zemër për mua, të dua shumë dhe nuk do të ndahem më dhe të uroj gjithë shpirt suksese gjërat që po bën Mirela, të përqafoj fort të dashur. Kapu fort të vizualizimi që bëm sot për ty. Kapu fort sepse ajo është e ardhmja jote, nuk është kjo që je tani duke vuajtur. Ajo është e ardhmja jote. Atëherë, Aida, e dashur, se më thot Aida që të dëgjoj që flet për njerëzit negativ. Do futesh në YouTube dhe kam bërë një video në live-in e mëngjesit si ky, kemi folur me detaje për njerëzit negativ dhe si duhet të sillen nga qenë para 2 ditësh, në mos gaboj, ose të shtunën ose të premten. Jona është hera e parë që të ndjek dhe jeni shembull, bravo. Jeni shumë të mirë. Gjeni kohën dhe më shkruani dhe më shprehni vlerësimin. Ju falenderoj nga zemra që të gjithëve jeni shumë të mirë. Albana, jo në kam rahje zemre, më rah shumë, thot, ko kam rrinë e trullosur. E dashë konsulto me një mjek. Konsulto me një mjek të familjes. A i do t'japi rekomandimi të shkosh në një mjek tjetër, ndoshta. Në qofë se gjithë analizat dalin mirë, dhe thonë e kem nga ankthi ose nga stresi, fillo bëj trajnimin. Ti mund të fillosh që tani ta bësh trajnimin, absolutisht, por gjithë se si nuk duhet alesh ku ke shqetsimet e zemre, shko bëj një konsult. Eleni Zotë, me këto komentet e bukura, me këto mesazhe që më dërgon, je shumë e mirë dashur, të përqafoj, të falenderoj për gjithë mbështetjen e vazhdueshme. Jo, në andë ndihmojnë ushtrimet pa regjim ushqimor. Po, atëherë e dashur, Aleksandra, okej. Ushtrimet absolutisht që të ndihmojnë, por regjimi ushqimor është diçka që duhet të bëhet në mënyrë jetese, mendoj unë. Kështu thon specialistët edhe kështu është, sepse sëmundjet kryesore që vijnë, qoftë sëmundjet e shëndetit mendor, qoftë sëmundjet kronike të ndryshme, qoftë sëmundjet infeksione të ndryshme që ne përjetojmë, vijnë nga kequshqyerja.
dhe me thënë nutricionit të themi dhe dieta ushqimore ose më saktë lloji të ushqimeve që ne konsumojmë kanë një rol shumë kyç, shumë të rëndësishëm në ecurinë e shëndetit tonë. Dhe këtë duhet ta bësh për vete, si detyrim ndaj vetes, ndaj shëndetit tënd, sepse ne çfarë bëjmë, lëmë pas dore shëndetin dhe kur vjen puna për te doktori, i nxjerrim ato lekët këtu nga portofoli, blejmë ilaçe tak tak tak, ëh, direkt i blejmë ilaçet, se jemi smurë themi. Po sikur të kujdesemi pak më shumë, edhe nuk do vel shumë lek, nuk do lek fare të thuash, dhe thjesht do pak më shumë kohë dhe motivim të ushqesh më shëndetshëm, mos të përtosh të hash një byrek me gjizë në mëngjes aty, shpejt e shpejt rrugës për në punë, po të çojesh të përgatisësh një vakt të shëndetshëm për veten tënde, atëherë do jesh shumë në rregull, nuk ka pse shkon te mjeku, nuk ka pse blen medikamente, do të thënë është tjetër gjë regjimi ushqimor dhe tjetër gjë aktiviteti fizik, në kuptimin që ti nuk mund të thuash do më japi efekt mua të dobësohem në qoftë se bëj vetëm ushtrimet dhe jo regjimin ushqimor. Regjimi ushqimor është shumë i rëndësishëm për shëndetin tënd, aktiviteti fizik është akoma më i rëndësishëm. Por që zakonisht ecin dyja paralelisht. Okej, ti je shumë e mirë, përqafoj. Mirela, të falenderoj me gjithë shpirt që u morë me mua sot tash për brev zotë i madh atë këtë jetë ajo të jam e lumtur pa mas. Fakti që e lumtur mua më bën shumë të lumtur e dashur sepse e di sa e rënduar ka qenë psikologjia jote, po e bëj me shumë dashuri dhe me shumë kënaqësi. Ja të shikoj çka komente më keni bërë shumë, keni bërë shumë shumë shumë. Atëherë, filloni ushtrimet dhe mundeni në mëngjes të hani tre vezë, të filloni mëngjes me proteina dhe pastaj në darkë mund të hash ndonjë gjë, por jo brum sepse kështu fillohet ndalgadal. Atëherë duhet dini diçka. E di që thonë të gjithë veza ka proteina, mishi ka proteina. Mundoni të zvendësoni proteinat shtazore me proteina bimore. Unë po bëj një vit që s'ha vezë dhe po bëj goxha muskuj. Kam goxha mas muskulare, jam shumë e lumtur. Do me thënë, nuk është të thënë të hani vezë për të marrë proteina, sepse ato tre vezë që ti thua që të hanë, kanë shumë kolesterol. Ha? Edhe nuk janë dash të shëndetshme sa thuhet. Dhe mbi të gjitha, dikush që do të bjerë në peshë, një vezë ka 188 kalori, një vezë vetëm. Po të hash tre vezë llogaritë sa kalori merr. Atëherë duhet të balanconi dietën ushqimore, okay? Unë do ditë në vazhdim, do bëj video me patjetër, kam bërë një video se çfarë ha unë zakonisht, por proteinat mund t'i marrësh edhe nga burimet të tjera. Nuk është të thënë tani s'është mëngjesi me proteina. Proteina duhet të marrin në bazë të peshës së trupit që ka një person duhet të marrë masën e caktuar, sasinë e caktuar të proteinave. Por do ju flas më me detaje në vazhdim. Fationa, a mund të hysh live duke përgatitur ushqimin? E dashur, jo, nuk mund ta bëj. Nuk mund ta bëj në kushtet që jam se e ke parasysh panorea, do me thënë është këshu gati, kur unë jam live, që të bëjnë një skem, edhe unë do djek gjellën, ose do më thuj telefoni, do mere me telefoni, dhe qka do ndodhi, do me thënë një katastrofë, këshu që nuk e bëjdo të live, jo, asë nuk e mendoj do të është. E bardha e vezës është protein, jo e kuqe, ajo e ka parasysh, por duhet të mendosh që mund të gjish proteinat dhe nga burimet e tjera, burime bimore. Atëherë, nuk e di nëse më keni bërë pyetje, janë shumë komente këtu, po mua duhet të ikë. Keti, bravo e dashur, thjesht Keti, në momenti që nuk kam ish, më do të konsumosh, do fillosh të konsumosh sa më shumë këto. Thjerëza, fasule, bizele, qiqira, të gjitha këto se kanë super proteina, janë shumë të shëndetshme, shumë të mira. Edhe kanë pak kalori. Julia e shumë e mirë e dashur. Nuk e di. Wow, sa më pëlqen, shiko që a bëri Julia. Në bas trajnimit të jonë, sot i mora ilaqet, sepse foli me mjekin normalisht, i mora ilaqet dhe ju fola se të ishin njerës dhe ju thash, unë vlej më shumë se ju thë dhe i hodha në kosh. Shembul, Julia, shembul, nuk di qëfar të them, shembul. Mirë më gjestë, nuk mund të gjithë sfidën 30 ditore e dashur në YouTube, Fationa Cici, subscribe, të humbasim 4 kg për një muaj, edhe ajo është sfida 30 ditore. Dikush nuk ka besuar për ilaçe këtu, se s'po e kuptoj, po mendoj ndaj gjithçik atë.
Sepse okay, gjithmonë do ketë element. Siç më thoshte njëra mbrëmë, kapim i flokët, kapim i flokët gjatë stërvitjes. Më thonë, një orë stërvitje unë aty, një orë këshilla, ajo gjeti të kapit e flokët e mia. Ka gjithmonë element të tillë, po ja ta gjeja te elementi kurse po mikin komente. Ta gjim qik. Edhe të vazhdojmë ditën pastaj se kemi shumë punë. Po pse mos po gjyn atë komentin, se shikoj që më kanë mërzit Julian. Julia ka lënë medikamentet edhe janë mosbesues njerëzit. Nëse edhe po se gjeta punë e madhe. Julia është një shembull që duhet ta ndjekin të gjithë. A, thot një dikush, ilaçet lihen gradualisht. Atëherë, ilaçet lihen gradualisht. Këtë do ta marr për bazë këtë këshill, këtë koment që ke dhënë, nëse je neurologe apo psikoterapiste. Nëse nuk je asnjë nga këto, qoftë edhe psikologe ti jesh, nuk ta marr për bazë këtë koment. Këtë do të thonë në lidhje me medikamentet, këshillat dhe fjalën ja marrin për bazë dikujt që është profesionist dhe ka të drejtën që të bëjë prescription, që të t'japi atë, si quhet, recetën, të t'japi recetën. Vetëm atë ja marrin për bazë, lihen gradualisht apo jo. Dhe ka shumë gabim te kjo pjesë. Duke marrë parasysh shumë histori të njerëzve dhe duke marrë parasysh këshilla nga personat të cilët janë të kësaj fushë. Nuk është e thënë, po mendi që i lë i lë. Me gjitha të Gjulia, dëshiroj të mbyllim me ty, sepse ti e një histori suksesi e kësaj jave. Thot Gjulia, besoj që dhe, e kuptoj që dhe s'mund të më besoni, thot. Por unë mund të shkruaj edhe në privat me jonën, ku mund t'i hedhi ilaçet, kam pësuar dhe krizë paniku, është psikologjike. Julia, në privat më shkruaj, më bëj pak këtë mesajin që gjithë historinë tënde, sepse duhet t'a publikoj histori suksesi. Të lutem më shkruaj në privat dhe t'a bëj komplet një histori suksesi, sepse je, meriton. Atëherë. Unë jam e fushës, i di që janë ilaçet, nuk e thash kot. E dashur e fushës, e kujtë fushë je? Se kështu them dhe unë jam e fushës, unë them, se kam përjetuar atak paniku. Je psikologe? Je, jo psikologe, psikologe dhe ti jesh, okej, sërse marrë shumë për basë, nuk jep do të medikamente. Ja, të shikojmë ka shkruajtur apo jo. Arte të përqafoj, dashur. Arte po bën një giveaway, jo, ta dini, kaloni te profili saj, sepse po bën një giveaway me libra, tani sa po e pashë. Mos u merr me ato element. Jo e dashur, shiko ka diçka ti pse po merre me elementet negativ, sepse keq i formoj njerëzit. Ne njerëzit jemi shumë të ndjeshëm dhe shumë delikat në atë që zgjedhim të dëgjojmë edhe të shikojmë. Edhe shikojmë diçka, domethënë që është negative dhe themi, "Ua, po sikur kjo ka të drejtë. Unë nuk i lë dot ilaçet." Po jo, mos keq i formoj njerëz, mos ja prik krahët njerëzve. Pse si lë dot ilaçet kur ajo flet me mjekun? Ka gjithë ato grada i mjeku, ka studiuar 10 vite për atë gjë. Dhe dole ti thua që si lë do t'ilaçet, i lë që çka me të. Pa tjetër që i lë. E dashur nuk të ofendon as njeri ty, do me thënë, e di që mund të jesh pjesë e mjekësis. Këtë them dhe unë, dhe unë 5 vite mjekësi kam studuar. Por janë disa gjëra që janë për te studimeve tona. Janë disa gjëra që janë për te fjales të mjekut. Janë disa gjëra që janë për te imaginatës tonë. Është forca brënda nesh dhe energjia. Kur unë i them, unë nuk ju pi më, sepse unë vlej më shumë se ju dhe i hedh në kosh, unë e bëj dhe ja dal. Këtë ka bërë Julia. Dhe në këtë rast Julia si thuhet e dashur që ta japsi një këshill po ma lejove. Bravo Julia. Thuhet fjala bravo në fillim, urime e dashur dhe pastaj thuhet mund t'i lësh gradualisht, do me thënë, mos nxirrni në fillim fjalën negative. Thoni një fjalë të mirë sepse do ju iki dhe juve dita më shumë barë. Jo, na unë jam psikologe dhe psikoterapiste, por ilaçet për tiroiden i kam lënë me njën. E dashur të përshëndes. Fationa, të lutem, qofse mundesh me përgjigj kur kemi probleme me mesin. Çfarë mund të bëjmë që të stërvitemi? E dashur, Mimoza, bëre shumë që më pyete. Do konsultosh me një fizioterapist sepse ai do t'japë ushtrimet e duhura për problemin që ke, për dhimbjet e mesit. Edhe unë i flaka, thot, ilaçet, pa ma thënë njëri para 10 vitesh, e të leda.
O njerëz, si nuk ju del fjala bravo? Më unë dua si ty takoj nga afër, ty përqafoj, ty them bravo që ja dolët, bravo, bravo, bravo. Po thoni njëherë fjalën bravo, më jepini kurajo tjetrit. Që ju kushton? Pse se thoni bravo në fillim? Po do të regoni zgjuarësin tuaj, do të regoni informacionet që dini. Në jetë nuk dua njerëz të zgjuar, rrotull meje, rreth meje, dua njerëz të lumtur, dua njerëz të dashur. Nuk dua boll zgjuarësi kemi që qarkullon vërtet, nuk dua më zgjuarësi. Nuk na duhet zgjuarësia, na duhet dashuria dhe ngrohtësia. Që del nga zemra, thoj një bravo, një përqafim virtual. Nuk na kushton asnjë gjë dreqi e mori, nuk e kuptoj domethënë. Si Ar Dior, këto zemra jeshile janë nga vajza ime, thot Jona. Puthe shumë vajzën. Atëherë ju përqafoj që të gjithëve më duhet të iki, sepse u zgjua vajza dhe nuk dua që ta nisi javën me të qara, se apo qa fillon kështu dita, domethënë. Atëherë, ju përqafoj që të gjithëve. E mbylli me Xhulia, një histori suksesi, bëri trajnimin, shkoi te mjekja te specialistja, i tha lëri ilaçet, po ndihesh mirë, i mori ilaçet, i hodhi në kosh dhe ka një javë është free pa ilaçe dhe është e lumtur. Xhulia, bravo e dashur. Çdo njëri tjetër që është si Xhulia dhe e ka bërë më përpara këtë gjë, bravo. Jam shumë krenare për ju, jam shumë e lumtur për ju dhe çdo njeri që është duke menduar të punoj me veten, që është duke menduar si do ja bëj ankthit, që është duke menduar si do të çlirohem unë, nuk jam vetëm unë shembulli. Shikote, kjo faqe poshtojnë shembujt real, konkret, që ja kanë dalë. Edhe ju mund t'ja dilni. Niseni këtë javë me këtë mendim dhe me këtë pohim. Unë doja dalë. Thojeni tani me zë të lartë. Unë doja dalë. Në çdo gjë në jetë, unë doja dalë. Këtë duhet i thoni vetes. Atëherë, ju përqafoj që të gjithve, një javë të mbarë edhe do shihemi në video në radhës.